Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka folur sërish para mbështetësve të tij, të cilët protestojnë për 28 ditë kundër vendimit politik me arrest shtëpie të dhënë ndaj liderit të opozitës nga gjykata e dirigjuar nga Edi Rama. Berisha ka theksuar se Edi Rama është i tmerruar nga denoncimet e kryedemokratit, prandaj dhe urdhëroi gjykatën për ta vendosur në arrest shtëpie liderin e opozitës. Por, si pas Berishës, me këtë vendim, Rama krijoi me qindra e mira Sali Berishë të tjerë, teksa i quajti mbështetësit misionar të vërtet të qëndresës së shpresës për të ardhmen, për interesin kombëtar dhe mbi të gjitha të qëndresës për të vërtetën, e cila kur nuk tretet, nuk humbet, nuk mposhtet, por vetëm ndriçon, çdo ditë më shumë, zemrën e njeriu, zemrën e një kombi të tërë. Edi Rama të mbron sot Altin Dumani, por bashkë me Dumanin do t'japim dëshkimin më të rëndë që meriton, tha ndër të tjera Berisha.